Ja 5 minuta treba, sve se se vano vada. A fundi šop. Za 4 opštine, javne preduzeća, institucije, privatnici, deo građana plaća električnu struju i to plaća račune Elektrokosovo od kojih i dobijamo struju. Ono što je meni bilo isto tako bitno u okviru ovih izveštaja i moje pitanje, eto vama, da li ste kojim slučajem razmišljali u tom pravcu, jeste da li da na računima koje dobijaju građani postoji, znači, i klauzula gde pišu da na sever Kosova, da plaćaju račune za sever Kosova. Ukoliko ne piše na računima, zašto ne piše? Jer KEC bi trebalo to da prikaže. Isto tako primetila sam čitajući vaš izveštaj da ste isto tako i vi imali jednu zamerku, a to je da KEC regulatornom uredu za energiju nije, znači, čak ni dao godišnji izveštaj profita. Tako da, eto, to bi bila ta neka moja pitanja vama, ukoliko imate odgovore da mi date za to. Permešam, deputete. Në dosin që është për cilë komisionit edhe cilë të është ma është publike, ne kemi bo referencë dokumenteve zërtare, të komunikimit që kemi pas me zëren dhe përkacisht dy ministrive tjera. Prandaj, unë po... Pa tjetër, pa tjetër. Në tërë unë në rastin për cilën po flasim, ju boj referencë korespondenceve. Keni për këtë? Leti marë pytjet njerë, ku vëzoj edhe ma sa njerë nga përgjigjet. A bon, a një një marë pytjet e përgjigjet. Në regullë atërë, nëse ka për këthim? Hiç mi problem yok? Okay. Atëre, ne në hetimin e rastit edhe në raportimin që kemi dërgu gjithë autoriteteve duke përfshi edhe KEC-in, edhe Kuvendin e Kosovës,
ju kemi bërë referencë komunikimeve zyrtare që kemi pas me zyrën e regulatorit dhe me dy ministrit përkatëse. Këto shkresat i gjithë janë protokolluara dhe gjithashtu konsiderohen si dokumente zyrtare. Prandaj përgjegjet cilave ne ju kemi referuar përkatësisht kanë të bëjnë me përgjegjet zyrtare që kemi pranuar nga këto autoritete, të cilat e konfirmojnë se rrymë elektrike e shpenzuar në veri inkasohet nga qytetarët e pjesës tjetër të vendit dhe vlera është 8 milion euro. Kjo është një shkresë zyrtare, është një konfirmim zyrtar i dhënë nga Zyreja. Gjithashtu në takimin që kemi pas me Zyren, ata e konfirmojnë po të njëjtën, edhe në pyetjet që ne kemi ushtruar, pse u zgjedh kjo metodë me të cilën ngarkon qytetarët e tjerë për mburu shpenzimet e verive, na shton sikur të mos kish ndodh kjo, atëherë kecë kish mund me bankrotu si kompani. Në vend e shkaktuar një krizë energjetike edhe me fjalë tjera kishim pas një kolaps energjetik në vend. Dhe kjo gjoja se ka qenë prapavia për një vendim tillë që ka marrë Zyreja në vitin 2012. Në anën tjetër, kur kemi bërë pyetje pse në faturë nuk është regjistruar, nuk është evidentuar niveli i inkasimit që bëhet, na shton se në vendimin e Zyrejes është vendos që kjo shumë që kap sipas tyre vlerën 4.5% të faturës është futur në nivelin e çmimit të energjisë elektrike dhe për këtë arsye asnjë prej qytetarëve nuk e ka vretë në faturën e vet që është duke pagu një çmim i cili realisht shpenzohet diku tjetër përkatësisht në pjesën veriore të vendit. Kështu që qytetarët nuk kanë pas mundësi për çën dieni dhe nuk kanë pas mundësi për shfrytzuar ankimin ose për pas një mjet juridik efektiv për të ankuar ndaj një vlerësimi ose një inkasimi të tillë që ne kemi konsideruar të padrejtë. Në anën tjetër gjithashtu e dim që kompania Kec është kompani private, prandaj për neve ka qenë pa logjikshme si është e mundur që të mbulohen shpenzimet e një kompanie me një vendim që nxjerr nga autoritetet publike. E para edhe e dyta, kur kemi ushtruar pyetjen po mirë, nëse është vendosur të mbulohen shpenzimet në dijenin që janë duke psu humbje, atëherë cili është bilanci financiar i kësaj kompanie? Neve na ashton që nuk janë dijeni se cilë është bilanci financiar, prandaj është jo logjike për një kompani për cilën vendosen mbulohen shpenzimet e humbjes gjojase, mos dihet cilë është bilanci financiar. Sepse po dihet bilanci financiar, atëherë ka qenë shumë e lehtë për të vlerësuar nëse me të vërtetë ekziston një arsyeshmëri për mbulimin e këtyre shpenzimeve. Sidoqoftë, këto te kalojnë besoj kompetencën e drejtave të njeriu sepse janë më tepër vendime politike. Ajo që neve na intereson është fakti nëse janë shkel këto ligje të cilat ne i përmendëm edhe në raportin që ne kemi bërë dhe kemi analizuar, është evidentuar dhe është vërtetuar në mënyrë pa kontestueshme që janë shkel këto katër ligje bazë, të cilat e bëjnë këtë vendim të paligjshëm edhe të padrejtë për qytetarin e vendit. Ne sa arritëm të përgjigjemi pyetjes. Jo, nuk kemi interesum, sepse neve na ka interesu pjesa që ka të bëj. Nuk kemi marrë me marrëveshjen e Brukselit, sepse nuk kanë ngritur ai në shqetësim për neve sa i përket shkeljeve eventuale drejtave të njerëzit, edhe nuk ka pas asnjë pretendim ankimor. Neve na ka interesuar të shohim nëse ky vendim i 2012 të cilëve Zyreja ju ka bërë referencë është i legjshëm apo jo, edhe cilat kanë qenë mundësitë e qytetarëve të vendit për ta kontestuar një vendim të tillë pa drejtë, edhe kemi mujt me pa që asnjë nuk kanë qenë dijeni dhe asnjë nuk kanë mujt me kontestuar një faturë që u ka shkuar nëpër shtëpitë e tyre ose banesat e tyre, edhe në cilën ata vazhdimisht kanë inkasuar pa të drejtë sipas vlerësimit ton parë për qytetarëve të pjesës tjetër të vendit për shpenzimet që janë bërë në veri. Në anën tjetër, humbjet komerciale në ligjin për energjinë elektrike përkatësisht konsiderohen si vjedhje energjisë elektrike, edhe vjedhja energjisë elektrike si e tillë trajtohet vepër penale dhe për ato do është kompetent prokurori publik i cili duhet me procesu pastaj si rast të veçantë. Por neve ka qenë befasuese sepse në asnjë rast Zyreja ose Keci nuk e kanë instruktuar as te prokuroria dhe nuk ka pas asnjë rast që përgjigj. Në anën tjetër ka pas qytetarë të tjerë të vendit, pjesën tjetër të vendit që për shkak të pamundësisë për të paguar energjinë elektrike janë procesuar në gjykatë dhe janë procesuar në prokurori dhe ka bërë gjithashtu një trajtim pa barabartë në këtë situatë për qytetarët në pjesën tjetër të vendit për shkak të këtij trajtimi edhe në procesin e asaj që njihet si vjedhje e energjisë elektrike. Nëse arritëm të përgjigjemi kësaj më qartë. Në fakt, ne kemi një pyetje tjetër që ka të bëjë me
O mas po edhe ta marrin antar të komisionit, më shumë shumë. Antar të komisionit, po, janë deputet, po janë dëgjues. A është ajo që ne zaventojmë të plasheni mëse? Jo, unë jam deputet edhe kam marrë në cilësi deputeti, po ju s'kam drejt vote. Ndryshe drejta fjalës është e njëjtë në çdo moment. Por no. Edhe pak më vonë lejoa se s'kam problem në çështë doni. Okay, faleminderit shumë zonja kryesuese, unë kam lexuar raportin. Mirë se keni ardhur zoti Jashari, Suzana Tafel, po vjen shumë mirë me pa ish koleg, po vetëm në anën tjetër tavolinës, po kjo është shumë punë mirë. Ju përgëzoj më pas pari për raportin, është një raport profesional. Unë kam ndjerë kënaqësi të lexoj raportin, edhe kjo është një punë që duhet bëhet. Unë kam disa pyetje krejt specifike. Një, në raport më gjatë përmendet humbje politike. Mirë është me sharrua çka do të thotë humbje politike. E dyta, ju keni kërku bilancin e kecit. Unë kam kuptuar ashtu, dhe më thonë që kërkimi për të pa bilancin e kecit si ndërmarje private, fetim prurse, nërtet dhe duhe me pa cilë është fitimi kecit. Është shumë interesant me këtë legislacionin tonë, ka drejt keci me për mes ndimës shtetit edhe ZRS që janë pashtu institucionet shtetit ka drejt me ngarku qytetarin, konsumatorin, mja cilnua drejten e pronës, sepse vërtet rryma, unë duhet me lonë diçka mangut me pagu rrymën te për që dikush e harxhon, edhe të me ishën nga prona ime, dhe më thonë, ma cilnon pronën. Këtë mendojmë si deputet, të cilët marim pagën nga Qeveria Republikës Kosovës, mendojmë e të veprojmë kështu, e jo të bëjmë politikë dhe ato politikë, që nuk du duhet e bëjmë. Faleminderit shumë. Faleminderit, zonja Merjeta. Përshëndetje për qëtë, përshëndetje avokatit Popis. Ne kemi pasur mbledhje komisionit edhe një ditë tjetër. Ne kemi shqyrtu edhe raportin një ditë me humbjet e energjisë elektrike. Kjo është një shqetësim të pa parasysh edhe gjendjen ekonomike të qytetarëve të Republikës Kosovës. Edhe tash me këtë raport edhe me këtë iniciativë që qytetarët e pjesëve tjera të Kosovës po paguajnë në rrymë për pjesë veriore, për katër komunat veriore të Kosovës, është shumë shqetësuese edhe kërkesa e tyre tash ti është si do të bëhet ai kompenzim i rrymës, cilat masa ligjore duhet mi mjek qytetarët edhe bizneset, është edhe ma shqetsu se ku e dim historinë e cila në ndjek me poplin sërbë, edhe kjo bëhat edhe ma e vëmshme, për gjitha ta qytetarë, kërkesat e tyne për neve si deputet, jënë të dit e ma të e përshë, shka do të ndërmarëm një si deputet. Kjo ka ndodhë, po tash cilat janë si nga qeveria, si nga avokati, unë e kom parashtru pytje edhe në ledhjen e komisionit për furnizimin me ujë, a ndohë dhe njëjta gjahë me furnizimin me ujë. Unë e kom pas një kërkes, një përgjigje nga avokati popullit, po të kishtë të qenë mirë që edhe sot në këtë bleve, masi jena e të rëtun për medjave, me pas një përgjigje nga ana juaj. Po të kjo është, po, kjo është ma shumë pytje. Faleminderit, Falënderit, unë ju përshëndes dhe ju avokat me bashkëpunëtorë që jeni këtu. Natyrisht kjo që keni ngritë ju ka ngacmu si të një qytetarë që dhe mos në dhe neve si komision shumë më të kujdesshëm që të prezentojmë atë që është më dëshmëri. Të gjithë si qytetarë së pari jemi ndi diskriminum, prandaj ju si mbrojtësi drejtave tona me të drejtë ke ngritë këtë qështje. Ndoshta në rastet caktume edhe vetë vonesat nga institucionet tona në format të ndryshme e vini edhe qeveria më parë me kërkesë edhe me miratim kligjit për falje të borgjeve ka bërë edhe një falje të borgjeve dhe kjo sa është pa mirë edhe është ka marë miratimin nga vetë kuvendi me gjithat ka nga cmu ata cilët në mënyrë të pa drejt në situatat caktume
është dash me pagu rrymen edhe në vendet nuk kanë ndej paramilitar gjatë kohës së, po them, të operimit pushtusit këto. Për fat keq, edhe pse ne në mënyra individuale patëm bërë ankesa, atëherë nuk jemi liru nga ato pagesa të qëndrimit në pronat tona të forcave serbe, dhe kjo, po them, edhe në rastet ma pozitive, kur ne kemi falë borxhet, në mënyrë që t'inkasohet më drejt, pastaj krejt ajo që ka qenë obligim, jemi ndi ndështë atë nga cëmë nga kjo. Me gjithat, kjo është e patolerushme nga se sigurisht ju si avokat nuk keni pas mundësi me sjell asë një model të një diskriminimi pozitiv nëse e themi në një botë, nëse ju jeni pjesë e vjetëve të shumë të ndërkontare dhe e keni pasë nëse shtu përmendën edhe disa konventa cilat neve na flasin, se janë cenu edhe konventa ndërkontare, jo veç ligje tona dhe e drejta jonë në rend fatë. Por qështja këtu për mu mbetet e pa plot pa prezentin e ZRE-së. Nështëta ne si komision është dashtë ja mendojmë se punët që ZRE-ja është dashtë jetë këtu dhe dëmës dëshmërisht ZRE-jë do t'i kja paraqes kuvendit këtë qështje. Dhe unë qka kësha thanë për momentin është që qovë si komision para antarëve këtu përpozoj që ta kemi ZRE-jën apo ZRE-jën këtu veç ka limti për ta përcjellë në kuvend. Mendoj se ata du të prezentojnë saktësisht atë që qovë si pjesë e kërkesave politike, e reflektim në ndër një marveshje, apo qëpar do qovë të shpjeguhet pëse është shkel kjo e drejtë e gjdo qytetarje, cila pa tjetër se do të ndërpitet. Të në shumë. Zënja Ljuljeta. Faleminderit e nderuar kryetare, mirë se keni ardhë i nderuar avokat i popullit bashkë me shoqëruesit e juaj, të nderuar kolegë, media qytetare. Shqetësimet janë të përafërta, ky nuk është shqetësim që ne sot e kemi. Unë dua t'ju përgëzoj për raportin që keni përshkruar në mënyrë më të mirë të mundshme dhe më konstruktive. Kam lexuar dhe kam analizuar me shumë kujdes, sepse nuk është shqetësim që ne sot e kemi. Po, si qytetarë të Kosovës fillimisht, në çdo familje tonë ka prej ky shqetësim. Dhe ne e kemi vrejt, nuk që se kemi vrejt që faturat e rrymës janë shumë të fryme, ekstra të fryme, karshi shpenzime familjarë cilat i bëjmë në çdo shtëpi, në çdo familje. Mirë po nuk e kemi ditë se ku është problemi. Kur ky problem është njësu dhe ka dalë në pa, nga institucioni juaj, i ndëruar avokat, ka qenë edhe më shqetësuese, sepse ka familje që ka njerëz vranë, njerëz humbur, që nuk i din ku i kanë, dhe paguin për njerëzit të cilët ja kanë vra familjet, familjarët i tyne. Kjo është ende ma shqetësuese. 8 milion euro të paguen nga shteti i Kosovës për militant të cilët kanë vra, kanë përdunu, kanë dëbu nga njerëz e shtëpive, është dy herë shkelje të drejta të njeriut. Dhe unë kërkoj që të gjindet sa më shpejt një formë që t'ju kompenzohen këto shpenzime që i kanë pagu qytetarët e Kosovës dhe kërkohet llogari edhe nga ZRE-ja edhe nga KEC-ja. Faleminderit shumë. Faleminderit Saranda. Faleminderit Petrohe. Ndëruar avokat. Pari faleminderit për raportin. Për mu që ka shqetësuese është fakti që e para është marrë një vendim në nivel qëndorë ku nuk njoftohen qytetarët, nuk pyetën qytetarët, nuk kanë asnjë lloj informacioni rreth barrës faktikisht që ka vënë aty. Pjesa tjetër është që po flitet në aspektin e rikompenzimit të qytetarëve që kanë pagu këtë pjesë të rrymës, po kush do ta merë përgjegjësinë për këtë vendim që është marrë. Dhe më thonë, gjithë herë po diskutohet se qka duhet të merë, si duhet të rikthehen, dhe më thonë, pjesa e pagesës që qytetarët ka bërë, po kush do ta marrë përgjegjësinë për këtë vendim. Dhe më thonë, se nuk mundemi me thonë që kemi bërë këta, kemi pasë kafim, kemi shkej ligjin, edhe të mësjabë për kush përgjegjësi
për këto dhe më thonë që është bo. Përshka që përveç barës dhe më thonë që jo është bo, qytetarëve të Republikës Kosovës, një dhe kohë më kanë qenë të informu. Po që për mu edhe kjo është të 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 Faleminderit, që më zëtëri advokat keni fjallë? Falemish. O, këfarë, a gullin e unë. Përshëndetje për gjithë, është kjera e gjithë që në këtë mandatë kemi advokatën e kulturit dhe shqecime të cilat të kanë gritë advokatët që ofë në vërjet raportën dhe është ose këtë në komision. Vërtet janë në interes të qytetarëve. Po përveç avokatit këto, jemi edhe në ata cilët do të me ngritë këto shqecime të qytetarëve kudo, ose në komision, ose në kuvend. Ky problemi i energjisë talen atë përshtypjen që ekziston një farë marrëveshje diku e fshehtë që na kërkush nuk e dim, qoftë me vendim, qoftë edhe me marrëveshje që na nuk e kemi idejnë ku është ajo dhe që qytetarët e Kosovës duhet me pagu për veriun. Pra, se kemi idejnë, a ka mundësi zoti Jashari që për një merë me egzistu që kjo marrëveshje dhe që asë ju si avokat e asë në asë deputet e asë ma pak qytetarët me qenë të njoftuar për këtë. Pastaj, sigurisht që ata ose kush dhe qoftë që e ka po këto duke me dhonë përgjithësi dhe forma ose mënyra maj pakta që duke mu bo është me ja kompenzu qytetarëve këto pundje që i kanë bërë falimdhe. Zonja deputete përmendi një peticion që pas kanë qytetarëve tashë për herë të të dojtë, a bërë nështë me ditë kur është dërguaj peticion dhe ashtë i është drejtu e institucion të avokatit të ofëve, dhe është për informatë, për një dhe. Peticion një është adresu tek kuvendi, po, se që më thonë e me komisionit tonë, edhe kemi shërtu me 26.1.2015, dhe më thonë me njerë pasi kemi dilu si kuvend që kemi marrë qeverisin. Ndërsa kjo qështje o doshtë me qenë edhe ti interesunë si kusë avokati që është prezent për e ne. Për këtë arsye pashë pak më herët të në rëtjarë. Faleminderit shumë, advokati keni fjallë dëshë. Po të faleminderit shumë, ndërrumë kryetare. Ata po provojtë ju përgjegjëm se cilës pytje të parashtëm nga ndërrumë deputet. Po fillon nga pytje që zëtërojë Zoti Kurteshi, lidur me konceptin e të quj definisht kumbive politike. Kjo shpreje është përdorë në përgjegjen që kemi pranu nga zëreja datës 18.5.2017. Ata e konsideroni dhe i bojnë referencë këti fenomenit të humbjeve edhe të gjithë fenomenit pastaj nga rkesës qytetarëve tjerë për të pagu këtë bërgjë si humbje politike, me gjithat në raportin që kemi bëha dhe analizin që kemi bëha i kemi bëha referencë që një koncept i tilë si institut juridik nuk egziston edhe se tilë është i paqëndrushëm. Pra ndaj është një shpikje që është bëha për të arsitu veprimet që janë dërëmanë. Mirë po është në shkresen që kemi pranun nga zëreja të protokollume me datën 18.5.2017. Sa përket që është dytë që ju e ngritit për bilancin e kecit, unë gjithashtu gjatë referimit e përmenda, ka qenë një arsye shumë logjike, si është e mundë që të miret një vendim për mbulimin e humbjeve, ku nuk dihet cilat janë humbjet edhe sa janë humbjet, ose eventualisht mund tjetë edhe profiti. Raporti ka qenë i publikuar në webfaqen të Ministrisë të Financave, i kecit, është raport vjetor, i cili mund shihet, edhe atje pasqyrohet edhe është i tregu me pasqyra financiare e kësaj kompanije, e cila nuk del që ka humbje, si që pretendohet në shkresen e zëres në këtë rast, edhe shumë letë e verifikushme. Se për këtë pyetje shtretë, nëse ka hetime penale dhe është trajtu këtë qështje, tani më po, është në proces të hetimeve dhe jënë autoritetet përgjegjëse të involvuara në pjesën e përgjegjësisë penale duke trajtu. Se për këtë pyetjeve që shtroj deputetja e ndërruar me gjitje, është fakt që në fatura nuk ka qenë në indikacion i cili ka përfshi detyrimin e qytetarëve për të pagu për veriun, e aq më pak mundësin për të anku ndaj në trajtimit tijën. Ne, në vlerësimet që kemi pas me zërejen, kur kemi pushtru këtë pytje, na është tonë pikrisht kjo, që kjo nga rkesë në 4.5% në faturave të energjisë elektrike që jenë pagu për veriun, jenë futë në nivelin e qmimit
edhe unë së bazova që është pikërisht për mos më diktu kënë fatura, sepse gjdo qytetar sigurisht e kështë fitzu mekanizmin e ankesës, kur kështë kuptu që për ngarkohet me një borgjë cili nuk i takon. Mi po ka qenë jo korrekte dhe jo transparente sa përket trajtimit kësaj qështë. Nonën tjetër është edhe një dukuri tjetër që ne kemi ngrit me zëren, sepse 4.5% në nivelin e çmimit me një faktur të supozojmë 20 euro, dalon prej asaj që mund tjetë 30 ose 40 euro. Se atër nuk e kemi ma 4.5%, po vlera është shumë e madhe, edhe kjo është qështë që shumë letë edhe ekspertat mund me vërtetu. Ju ngritë një qështë shumë të rëndësishme që ka të bëjmë e kompenzimin, sepse tash veç është ditë në edhe i kemi një vendim një autoritetit gjyqësor lidhër me këtë qështje, dhe ne kemi konsideru që për arsye të lehtësimit qytetarve, që ata mos të ngarkohen tani me procedura, sepse pa dijenin e tyne, edhe pa ju dhonë mundësin për të kontestu një vendim tila të ngarku me këtë borgj, tani mo është detyre autoriteteve shtetënore që të aliron qytetarën për kësoj barët të procedimeve eventualisht edhe gjyqësore, mi po forma majlje që ne kemi propozu ka qenë kompenzimin në formën e reduktimit të nivellit që është pagu në faturat e kalume, në faturat vijuse, në vlerën e njëjtë. Kjo është minimumi i minimumi që do duhet ndodhte, ndërsa pjesa tjetër për shkak të dëmit që i ka bërë qytetarit me këtë proces kjo kompani, atëherë ta duhet të paguajnë një kompenzim i cili do duhet të përcaktohet si mostën nga gjykata mbi bazën e një ekspertize të saktë, edhe pastaj ajo të jepet qytetarit si shpërblim për dëmin që ka shkenë, që është forma e kompenzimit moral. Mirë po, kjo do duhet ndodhte edhe është mënyra më e lehtë dhe më e mirë, sepse qytetari nuk ka qenë dieni edhe pa fajin e tij ka qenë ngarkuar, prandaj pse tani por dëshmu një fenomen që veç është i ditën botësht, nga rkuat prapë me procedura gjyqësore, edhe duke pas parasysh që shumica peshtetarve mund të mos kenë kapacitet edhe për të fillu këto procese, për të pagu avokat ose mbrojtës e tjera tjera që kështë mund të përfasur në procedura gjyqësore. Mëna që shumë korrekte tash prej vetë autoriteteve, ndërmirë kjo mos si mënyra më e lehtë dhe më korrekte për kompenzimin e qytetarve. Në nën tjetër, ju përmend edhe një fakt tjetër që është diskutuar çështja e mbështetjes nga ana e qeverisë, e përmend një figurative nga pagesa në xhepit tash paguim në xhep tjetër, edhe për cilën ne jemi dakord. Një propozim që ne kemi ndërmend me dërgu qeverisë për këtë çështje është që nëse ka tendencë për të mbulu këto shpenzime për çfarë do arsye, atëherë nuk do duhet ndotë kemi bazën e subvencioneve ose kontributeve të qeverisë, me po këto mjete fund të fundit mund të inkasohen shumë lehtë nga fondi i veriut, sepse është një mjet, janë mjetet financiare të ngrumbulluara nga veriut për qëllimin e zhvillimit pikërisht të veriut, nga të hyrat e doganave dhe malle që futet në këtë pjesë të vendit. Edhe nëse këto komuna kanë prioritet më tepër për të mbulu shpenzimet e rrymës për qytetarët e veriut, atëherë le të tërheqin këto mjete nga fondi që është për zhvillim nëse konsiderojnë të arsyeshme. Mirpo jo në këtë formë, sepse gjithashtu i bia ajo që ju e thatë drejt për drejt, pagun për prapë për taksave të qytetarëve pjesës tjetër të vendit. Mendoj që është forma më e lehtë dhe më e përshtatshme, mënyrë që të reflektojnë edhe vetë autoritetet e veriut, që kjo të bëhet nëpërmjet kësaj forme të inkasimit. Sa i përket pyetjes që shtroi deputeti Drubeteut, po ne gjithashtu kemi përmendur raportin vjetor dhe kemi qenë shumë i njohur për këtë nizëm, sepse në fund fundit kjo qëllimi avokati i popullit realisht është një urlisë e qytetarëve me kuvende, sepse janë përfaqësues të popullit ata që marrin vendime, avokati i popullit e ka ekspertizën për ndihmë pastaj për të reflektuar edhe për të pasqyruar në mënyrën më të mirë të mundshme standardet e mbrojtjes së drejtave njerëzore dhe shkelet ku kanë ndodhur, pastaj që duhet në lëvizje kuvende për të mbikëqyr qeverinë edhe kështu realizohet cikli i ekzistimit të institucionit të avokatit publik dhe vetë filozofia e këti mekanizmi ku do mbohet që ekziston. Prandaj, jemi plotësisht pajtimit që raportet e avokatit publik nuk do duhet votoshen, ato duhet të debatohen në kuvend, sepse i shërben për reflektim kuvendit, mirë po gjithmonë me kushtin e vetëm që ndikohet e qeveria për të riparu pasojat e shkeljeve drejta njëriu dhe të për të vendosë drejten që është shkelj. Nonën tjetër, deputetja Mirjeta pyeti gjithashtu për kompenzimin. Mënoj që është njëta çështje në ata që e thamë edhe më herët, do më njëre i referohet vendimi që do duhet merë shintani që në faturat e arshme të reduktohet nivellin e një që farë kanë qenë nga rëkum, dhe sa të barazon me damin që kanë ba, e nonën tjetër se përket damëve morale, atër kjo do tjetë një pjesë veçan që do duhet të paguaj nga vetë kjo kompanije, cila do të bojnë bi bazën një ekspertizë gjyqësore. Ne kemi fillu rastin gjykat, tani po shpresojmë që do të jetë në proces shqyrtimit. Sa po të filloj procesi shqyrtimit, ne do të kërkojmë mu këta që të bëhet një ekspertizë e dëmeve eventualisht edhe të pjesës morale që i bëhet qytetarëve për pasoj ti vendimi, në mënyrë që të ketë një kompenzim dhe të ketë një leksion për autoritetet shtetënore, sepse nuk janë të kursyera nga mbrojtja e drejtave njerëzore, ata duhet paguajnë njëjtë kur shkelin drejtat njerëzore, sikur çdo individ ose çdo autoritet tjetër ose person juridik.
Zonja Lirie Kajtazi, gjithashtu shtroj pyetjen e zëres, edhe unë në mbështes, sepse bënoj që kjo është definitivisht edhe mandati i Komisionit për të drejtat e njeriut, miftu gjithë autoritetet për cilat konsideron që kanë mujt drejt për drejt ose mënyrë indirekte me kanë shkelës të drejtat e njeriut, edhe do duhet ndëgjoj versionin e tyre në zyrtar, sepse është mënyra vetme për të rivendosur drejtën edhe për disiplinuar autoritetet që shkelin këto të drejta. Për formën e kompenzimit shtroj pyetjen zotja Luleta, mendoj që veç u përgjigjem në pyetjet paraprake, mendoj që shfryrëm në forma më përshtatshme kjo që në faturat e ardhshme bëhet i konë formë e kompenzimit, pastaj ekspertiza e cilat do të vlerëson ndonjën moral që është bërë qytetarëve. Sa i përket pyetjeve që shtroi deputeti i nderuar Saranda, përgjegjësia e kujt është edhe mbi kon bie, edhe si ka mujt me ndodhë këj mos informim me qytetarve, ne në raportin tonë që kemë përmenë si detyrim kryesor transparenca dhe logaridhone në autoritetet publike, si parime bazë funksionimi çdo demokracie, prandaj edhe këto dy parime është evidente që është shkel, raporti e thotë këta, ndërsa cilë është autoriteti, definitivisht është autoriteti zëre që ka marrë vendimin, ne kemi kontestu leqmerin e këti akti, ndërko gjithashtu jetimit penalit sigurisht do të dëshmojnë nëse ka pas vepër penale për qëllimit përfitimit ose kështë përdojimit autoritetit zyrtar, që pastaj sigurisht kanë menzit në shqyrtim gjyqësore dhe përfundimisht do të duhet të jetë fjala përfundimtare gjykatës për vendos. Në anën tjetër, gjithashtu përveç procesisë penale, ekziston procesia civile, për cilën ne veç folëm si formë kompenzimi qytetarëve për dëmet që ata kanë mujt me i bë. Mirë, po me vetë faktin kur spallet ky vendim i padleshëm, atëherë kjo i paraprin gjithë procesit për të vlerësuar pastaj që kompenzimi do duhet ndosë procesin natyrshëm i shkeleve që kanë ndodhur. Edhe gjithashtu në fund deputeti Albolena ju referu kompenzimin, mendoj që veç e trajtuam si propozim tonin se si do duhet ndodhte kjo, edhe cilat janë masat që qeveria në të ardhmen do duhet ndërmerrte për këtë fenomen, nëse ka tendencë për të bërë shpenzimet edhe forma cilën ne tentojmë me ngrit bashkë me qeverinë si propozim i joni për të mbulu këto shpenzime, nëse ka tendenca të tilla, është ajo që e tham pej fondit veriut, mendoj që është zgjidhja më e përshtatshme sepse ai fond është dedikuar për zhvillimin e veriut, edhe pse atëherë këto komuna nuk mund të shfrytëzojnë këtë fond për këto dedikime nëse kanë prioritet numër 1 ta çuj kushtimisht mbulimin e faturave që kudo mbot paguën për individet të cilët edhe shpenzojnë kët produkt. Nëse kam arritur mirë përgjigje të pyetjeve që. Nuk mund të jem ndjeni për ndonjë marrëveshje të fshehtë, jam i sinqert me ju. Ne kemi vlerësuar bazën ligjore për marrëveshje të tilla ose tendenca të tilla ndoshta të pretendimeve, besoj që prokuroria gjatë hetimeve penale sigurisht është autoriteti më i përshtatshëm për të konstatuar dhe për dhënë vlerësimin e vet. Mirpo është procesi edhe pjesa e hetimeve penale, kështu që po besojmë edhe kjo kërpitë ka marrë përgjigje. Faleminderit shumë zotëri advokat, faleminderit shumë, ne tash në komisionin duhet me votu edhe me propozuar nëse kemi diçka tjetër e ne do të marrim vendim për me diskutuar më rënda e seancë plenare për këtë çështje. Faleminderit shumë edhe juve faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve, punë të madhe. Ditë mirë, mirë pafshim. Do të jeni. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Dishka thojnë në zemë, në është apu ulen qmimi të rrimë. Sa shire të parë. Nuk e di, nuk jam konë këtë një komë. Asë së të dhe në zemë. Ajë këtë më të Okej, ne do të vazhdojmë. Tash kemi bisedu për këtë pikën, kemi tri rekomandim për anë advokatit të popullit. Edhe unë jam mendim me thirë edhe një herë zëre e mrende komisionit, sepse faktikisht ka shkelje e ligjit. Edhe unë mendoj, duhet me disa përgjegje konkrete dhe për anë me zëre, pse është qëshosh. Tash për një takim e radhës, ne mundemi me thirë edhe zëre. E tash ne jemi me obligim me votu për këtë rekomandim.
A jeni për për këtë rekomandim advokati i popullit? Kush o për? Apo mbetet që ky ose e pa në thirr zërez. Natyrisht mbas kre diskutimeve ne pam se ka shkelje. Po, konsiderojmë po. Shkem se amendemi na drejtë. Duke qenë edhe një vendim i gjykatës edhe dhe rekomandimet e një institucioni pavarës që është avokati, unë besoj se është mirë me plotësu edhe me këtë të zërejes me qënë se shumë. Kur është në pytje me të regu fitimin, nuk ka drejtë kërkush me detyru kecin me të regu e sa fitan. Mirë, për kur është punët e humbjet, unë do të kecit një ndërmarje fitim prurse, mi apru bilancin 0-0 edhe aj me fituar. Këtu ka vepër penale nga zëreja dhe nga institucionet shtetërore që kanë leju se kjo nga leximi i raportit del se ata e kanë ditë që ka e në të bërë. Më fa nuk është diçka që nuk kanë ditë, e kanë bërë rastësisht që tash ka dalë një avokat i popullit, ka konstatu si pas ligjit që kjo është shkeli ligjore. Jo, ata e kanë ditë që ka kanë bërë. Dhe më thonë edhe me qenë se e kanë ditë që ka kanë bërë, ka vepër penale, ne kemi raste në Kosovë për 15 euro që nuk i ka pagu rrymën, janë dalin rrymën, janë qojnë edhe policinë të dera. Në anën tjetër kemi ofër 8 milion euro në vjetë, njerës që paguin atje që po ashtë të marin paga, natyrisht që gjendja në veritë Kosovës nuk është ma e mirë se në pjesë tjera të Kosovës do më thonë, po edhe kjo veri Kosovës është një përpjekje për ndarje të Kosovës, edhe kjo marveshja Bruxellit e legjitimimi i firmave tjera, këto janë përpjekje të vazhdueshme të qeverisë sërbe që me legjitimun ndarjen e Kosovës në format ndryshme, qoftë për mes faturave, qoftë për në format ndryshme. Mirë po, një çështje është kryesore, me shkun veri, me ble naft që vjen për i Sërbisë nuk ta japin pa pare. Që shqenë ka e mundën atëherë rrima me shku për i Kosovës dhe ata me marë pa pare. A që ma keqë, në korist njerëz dhe ka. A është bo përpjekje me po përgjithsin penale të institucioneve shtetërore, sepse këtë si ka me fitu sa të mundët, sa së mundët, si tamë. Po të zërejës edhe të Ministrisë Energetikës, apo qëka është e nuk e di saksisht, po sigurisht dhe më thonë të institucioneve që duhet të zbatojnë ligjin në këtë rast. A është konstatu se ata me vetë dije kanë bërë cenimin e pronës së qytetarëve dhe konsumatorëve në pjesën në gjithë Kosovër edhe nonën tjetër për shkak disa kontratave që janë krejt pa qarta për neve, nuk kanë drejt të kërkojnë, dhe më thonë, raportin, bilancin e kecit me pofitimin. Edhe unë pajtohem me ate që ne do të kjo mundësojmë firmave, ndërmarjeve në Kosovë, edhe shtetit do të kjo mundësojmë që të mbijetojnë edhe të kryojnë fitime edhe të punësojnë. Mirë, për në këtë rast nuk kemi këtë. Keci pjesht fiton në kurrist të qytetarëve të Republikës Kosovës. Këtu, si pas mendimit tim, ka edhe vepra penale, sepse veprat penale ju përmendet, edhe ndoshta mirë kështë me qenë, a është botë diçka në këtë drejtim, edhe me sharu këtë konceptin humbje politike pak më mirë, ta kuptojnë gjë. Faleminderit shumë. Avokatit të lutë në req e marrë me, e pytet me marrë, mos e lotë media. Zonja me gjithë dhe të mundë. Realisht unë nuk kam të të për shëndetje e ndërëm. Kolegë, media, ma sësoj fjolla e ish avokatit po për të pa doli një avokat dhe ta shëngriti këtë qështje. Dhe të ishte mi që këtë qështje të shëngriti edhe në mandatin e juaj i nderuar koleg, për arsye se jo ke pas një ori se peticioni ka qenë nga qytetarët që është ngrit fatura e çmimit për pagesa edhe kemi pas qytim komision, si komision, nga kjo komision ka ndalë disa rekomandime që ato nuk jenë përfit fare, ne kemi votu edhe në kuvend, realisht, dhe kemi kërku nga ZRR-ja që të raporton edhe në kuvend. Ndëgjova gjithashtu se qytetarët nuk ka pas një përgjigje nga ZRR-ja, se qytetarët nuk kanë pas mundësi të dinë për inkasimin e tillë ndaj qytetarëve. Kjo është ajo përgjigje që e thash pak më herët se qytetarët kanë qenë në një uri dhe kanë shkruar një peticion
një peticion e tillë ka ardhur në komision, ne kemi shërtu dhe në me datë nëse po e kam këtu në proces verbalin, nga zyra reja kam kërku a është do shkelje e ligjit. Këtu është një proces verbal që përgjigja më arzon, nëse ka shkelje të ligjit, atëherë duhet të del të mirë në gjykata qytetarët apo qoft ai që mendon se është shkelje ligji. Konstatimet e dola nga instituti juaj, i nderuar avokat, janë se ka pas shkelje të ligjit. Ne si komision edhe si kuvend kemi pikë të rani të ditës shqytimin e raportit të avokatit të popullit ditën e ajte. Kështu që do të ishte e rrugës që për shkak të rekomandimeve që kanë dalë nga ju dhe ne si komision të marrim një vendim të nxjerrim ndonjë rekomandim të tjetër edhe ta shqyrtojmë si pikë të rani ditës në kuadër të raportit që kemi. Jo të thrasni seancë tjetër, po ta vendosim aty tek raporti që do të shqyrtohet. Ta trajtojmë si që është e veçantë rekomandimin që ka dalë kryesisht, sepse kjo është shkelje ligjore e drejtave të njerëzit. Tjetra, ZRR-ja thot se do të kërkojmë buxhet nga qeveria. Nëse mendojnë se po bëjnë një zgjidhje të duhur, unë nuk besoj që po bëhet një zgjidhje e duhur. Parasysh se nga xhepi i djathtë mirët nga xhepi i majtë. Domethënë, këta shpenzime që po inkasohen nga ne qytetarët. Edhe atëherë ka qenë shqetësuese, edhe sot është shqetësuese, do të bëjmë një zgjidhje më të mundur për qytetarët të cilët nuk kanë mundësi të i paguajnë këto fatura, se është shumë e vërtetë që faturat kanë qenë shumë të frymë. 60 euro, 70 euro kanë paguar qytetarët. Edhe ne kemi paguar shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithë ndërmjetësit. Faleminderit shumë. Sahar kemi avokatin e popullit këtu. Sinqerisht, e kam thënë edhe mandatin i kalu, dhe i sa kom tjere edhe një seansë, të kështë për shkak të mëzbatimit të rekomandimet që vinë nga institucioni juaj. Është edhe arsyeja që unë në vazhdimësi e tham që institucioni avokatit popullit, sidomos puna e juaj, të që jeni avokat, ka të regu edhe njëherë që institucionet pavarë nuk janë krit njëj, sa do që do duhej se cila nga institucionet e pavarë që të meduhen nga kuvendit. Vërtet ta merë një seriosisht punën që bëhet brendatë një institucionet, mirë po gjithherë është shqetsim mos zbatimi i rekomandimin nga institucionet përgjegjës se qoftë në kuadër të nivellit do të vendit. Për mu, gjitha raportet, përmendje dhe kolegja, kemi raportin ditën e ejtë, është diçka që ka ndodhë, nështë ka dalën pak ma mirë për shkak si rekomandimi juaj që ka ardhë, lidhur me këtë problem shumë vjeqar dhe diçka i fshehur në mënyrën ma të vrosh, kisha me thonë, nështë nuk po kam një emërtim pak ma ndryshi, se sa është bo një pleskitje qytetarëve. Kemi pas shumë herë probleme, por arsyja dhe normal si mbetet kuvendit, për deri sa nuk është ende i kompletum bordi ZRS, e arsyja e tyre për shkak se nuk jemi në numër komplet për të marrë vendime apo për të punu, ne kemi përvojën ju të mirë, jo vetëm në këtë mandat, po në mandatin e kalion, po prej si unë jam deputetet nga ZRS që ka marrë shumë herë vendime në dëmë të qytetarëve, dhe për mua është një pyetje shumë e madhe se në interes ku i punan ZRE-ja. Çdo herë problemet kanë qenë për shkak të çmimit të lartë të energjisë elektrike, kemi pasur edhe mandatin e kaluar, mirë po këtë problem në fakt ju e keni qitë në sipërfaqe. Sado që qytetarët e kanë paguar. Kështu që sinqerisht avokat, neve si antarë të komisionit, unë përdu me përfundu fjallën time për të thonë që rekomandimet ose raporti avokatit popullit nuk do të duhej të shqipet në kuvend, pra fej deputet dhe njej si kur raportet e tjera. Për mu shqetsuse është përdej sa qitet në votim raporti avokatit popullit për t'ja dhënë votën për apo kunder. Barazume gjitha institucionet e tjera të cilat nuk bëj një pun, apo mos tham bëj një pun në dëmë qytetarëve shumëherë, dhe sa do votot apo nuk votot ai raport nuk ka konformasa. Kjo është një shqetsim që unë e ngrisë për shkak të këtyne institucionit pavarra, që do duhet ta kemi neve si deputet në Parlamentin e Kosovës, që raportet e cilat nuk vëdohen, nështë ta do duhet të shihën si mas
për të marë lidhur me ato borde, ato agencione që neve i temeloj si kuvend. Pra dhe njerë ju përmësaj dhe ju thëmë që si antar të komisioni funksional, po dhe si deputet, ju themi që mbështetja jonë nuk do të mungoj asë njerë, sepse po shofim diçka që për neve ma shumë po ndikojnë në punën tonë si deputet, për të po konkretisht dhe në njërën ma të sinqirë, ma të hapër se ku po shkillen me dy kam të drejta të njerit. Pra ndaj, dhe sa dalim të raporti, më kam shumë pytje për raportet si do mas të institucioneve që ju keni nda veq e veq. Ju përgëzoj, për vitin 2016 e kam pa shumë rekomandime të juja, për normal qdo herë shqetësim është mos zbatimi atyre rekomandimeve, sa dhe që e kemi nëzirë një rezolut për kuvend, rezolutat e nëzirë e në kuvend nuk kanë tregu që janë serioze, shumë herë është thonë për deputetve që nuk janë dhe nuk e obligojnë qeverin për t'i zbatu. Unë jam pranë atyne që kuvendi është institucioni me i lartë dhe dhe duhet ta monitorën të qeverin, pa më përrasit cila qeveria është, e kam thonë që të herë thamë edhe tash, dhe dhe duhet shifën rezolutat e kuvendit shifën shumë seriosisht nga qeveria, për çka, e thamë me sinceritet, nuk janë parë nga qeverit e kaluara, pra ndaj uroj që kjo qeverit me shumë seriosisht gjitha rezolutat, se në fundit, pra roli kuvendit është ta në qyër qeveri e jo e kondet ta. Pra ndaj edhe njerë avokat, unë ju përgjëzoj për gjitha këto që përna i sjene njëve si antar komisionit, dhe ju thamë që nuk do të ndalem për të kërku që raporti avokatit popullit pra të shqirtohet në kuvend për të mëzvëtohet, duke e nda nga institucionet e tjera të cilat sincerisht nuk e kemi një përvojt mirë, flasë për ato që i kemi një kompetencë në Komisionin për Arsim, Kulturë, nuk marë emra këtu, por unë kam kërku në një takim të Komisionit edhe shkarkimin e disa prejantarve të cilet po e shofim që nuk janë këgjesë. Por të ta diskutojmë në Komisionit e tjera, me që unë jam në dy Komisionit, po flasë me fatë për zi pak, por me gjitha ta është shesim për gjitha institucionit që i ka të me duku vendi, nuk po të kryin punën e vetë si shdukët. Pra ndaj edhe njëherë, ne dhe duhe... Shumë qka u faturohet atyre dhe mund të kemi atërëpimin e plotë se kusht bazume që kemi në shkelin e të disa ligjeve. Pra ndaj, besoj me ardjen e zërejes këtu, unë e përmenda, përmendimin tim kështë ta drejt për drejt e këshim pëtu në kuvend, si shamendu ma tepër. Se zërëje pa tjetër duhet të japë logari për këtër në kuvend. Më nëse mendojmë ta kemi këto, atër e tojmë këto njëherë, pa je pas një pikë rekomandimeve të avokatit popullit. Vërsh merëm i vesh arë tojmë këto njëherë kuvend, apo drejt në komision apo në kuvend. A jeni përmesirë këtu, ose me të direkt në komision? Po, në me të direkt. Dere sa njëve të shemi të lupon dita është e mate, të enzën kemi seancë. Në seancë është si pikera një ditës shqytimi raportit të avokatit të popullit që e përmenda pak më herët. Forma më e mirë që të diskutohet edhe kjo raport me një rekomandim që është, në më thonë një rekomandim që është me gjitha të rekomandimet të tjera që i kemi në raport të dërzuar nga avokatit të popullit. Ideja që tëftohet edhe zërëreja me një njënit komisionit është zbonë. Na do të trajtojmë si që është e në seansë, ditën e ajte, dhe do të diskutojmë kryesisht qëtë raport me rekomandime për faturimin e energjisë elektrike të shpenzuar në komunën e Veriut. Po besoj që të gjithë kemi me diskutu qëtë rekomandim. Kështu që do shëtë të ishte e rrugës të tëftohet të ejten zërëreja, dikush nga përfajsus nga zërëreja, apo të mendohet që s'ka nevojnë do shta më këtu heqa në sonë, se na i kemi posë realisht përfajsusit e zërërejës në komision, edhe kemi proces verbale që përgjithi kemi marë për tyre. Që është mirë që të diskutohet nga na jonë dhe të mirët një vendim, ishte propozimi shumë i qëllumë i zëtëri avokatit popullit, ku thotë se është fondi për zhvillim në Mitrovicën e Veriut, edhe tjetë një rekomandim që mire mjetet nga fondi zhvillimit në veri dhe mos preket budgetin nga qeveria e Kosovës, si që thashtë në maherët, merët nga djepi djatë, pashtë dhe nga djepi majtë, na po dhëtë më pagu prapë faturën e energjisë elektrike në Mitrovicë Veriut. Dhe me thonë, unë përmendoj që të diskutohet të ejtën, mos të ftohen zërëreja,
ne kemi një përgjigje prej tyre. Pak më herët, dhe më thonë vitin 2015, dhe mirë të vendim në seancë. Kemi shkuar me këtë rekomandim, po zotri Sami Burna. Unë më gjithë e pajtoj me propozimin e zonjës Kajtazi që zërejat këto, dhët këto zëre. Kjo është një proces, nuk përfundon rënda dy ditë. Nëse vjedhja e tilë, cënimi tilë i pronës dhe i konsulatorve është duke vazhdu, nuk është që është një ditë e dy. A vjenë seansë, a vjenë nuk është në rëndësi. Unë më ndoj se zërejat dhët fëtohet nga kjo komision e të merët në pytje, vërtet merët në pytje. Një, e dyta, kjo komision lidhe edhe me pytje në zonjës Balaj, Halimaj. Unë mendoj se kjo komision e ka për obligim me kërkue kontratën në qeverisë Kosovës me Kecin, nëse aty ka ndi një klauzol që e ka detyru zërrejnë në këtë drejtim, na nuk e dim tash. Nëse vërtet ka diçka të ngjashme, atëherë ftohet zërreja, mirë po duhet dijen arsyet, shkaqet, pse janë marrë këto vendime. Edhe mandej ditë të përgjithsia e qartë, penale, të kush është. Pra ndaj unë propozoj që zërreja gjithësit ftohet nga këtë komision, jo, taj të mundet mas një javë dy, po dhe këtë komision e ka për obligim si deputet të Republikës, të Kuvend të Republikës Kosovës, e ka për obligim edhe gjithë komision tjetër që të kërkoj kontratën në qeverisë Kosovës dhe Kecit, nëse në atë kontratë eventualisht ka ndo një klauzol që obligon zërrejnë apo ndo një institucion Republikën e Kosovës të ndërmerë dhe primitiva. Faleminderit. Po, nëse në në... Pa, vishë dhe diçka dishtë të mështu rrës peticionin që u përmendë dhe për që qështje që vritë 2015. Besoa jam djeni jone, kjo qështje jam vritë për shkak të që jenë ngritë, dhe më thonë, qmimet e energjisë, dhe më thonë, elektritin. Në mesaj, më në ndihë një qytetarët nuk e kanë ditë që faktikisht kjo, dhe më thonë, është bo përshkak që kanë qenë duke pagu edhe energjinë elektrike në veri të Kosovës. Të njëjtën kohë, dhe më thonë, kisha dashë që peticionin ose raportin që ekziston, përshkak që ne, si deputet, dhe më thonë, që jemi për herë të parë në këtë komision, nuk i kemi këtu dhonën, më është mirë me i pasë edhe njëherë edhe me i papo. Mesoja me ndjeni, une, ajo nuk ka pasë të bëj me pagesën që e kam bëjë qytetartë për verion e Mitrovicës. Po, vetëm nuk kanë qenë, dhe më thonë, qytetartë në ndjeni pse janë ngritë qmime dhe më thonë faturat. Do me thonë, tash ne duhet me vendosë atë, do të shkojmë me këtë, po, po, hërna. Kolegi nderum, kjo ka qenë shqetësimi gjithë qytetarëve të Kosovës, nuk ka pasë gjujtje politikën dhe eskoj. Ta kesh shumë i sigur, sepse ka qenë shqetësim edhe në familje tonë. Dhe peticionet bohen... Po, se bojmë politika, ta është shpytje për gjithë Kosovë në shpërë. Mendoj, që është e informatër, kjo është një gjujtje politikë, jo në po e thëmë kështë. Pra, sa për informim, se s'po du, vërtet me bo për ti, sa për informim i keni reagimet, avokatit, popullit për ngritjen e qmimi të rrymës disa herë. Merë një lutëm këshyrëne, i e konë avokat se ke ngrit, avokatit popullit nuk i ngrit gjitha qështjet, as kujit tashme, se s'mundet. Sepse ka atë shumë qështje në Republikën e Kosovës, sa së mundet me ngritë. Ngritë qështje që për cilat ka informata. Nëse do një për ngritje në qmime të rrimës, mërë një vetë dokumentet, janë ato publike jatë, edhe prandaj po dhe mos zhujtje, por nëse mora ashtu, për arsysë se s'po du me bo polemik këtu. Po jam interesu me nëzjet qështjet që i ka pikas raporti avokatit popullë. Kjo është qështja. Më gjatë në kuptuar. Po, ndëruar kolegë, po. Duhet kesh respekt ndaj meje, jo me qatë pozicionin me cinizëm me mu deklaru që jo ke qenë, jo s'ke qenë. Jo, s'ko cinizëm? Nëse, unë fola pikërisht duke ju referu fjallës suaj, zotëri, ndëruar, që të doli një avokat. Fjalla jo të ishte doli një avokat dhe e pa. Kështu the, dhe unë ju referova asë fjallës tonë, absolut, unë nuk erdha nga këndi i një pozicionit politikës që të referohem ty. Po ti e the vetë, dhe pikërish për këtë arsye thash, ku ishe ti, ku një peticion, edhe nga shumë qytetarë, dhe ti nuk ishe aji që të dëshifojshe këtë qështje, po u dëshifru paso viteve që kjo faturit ngritja në një kolega, a kemi dërguat peticion? Ashtë mundëm i me vopo, edhe kjo që po e thoni ju,
Kjo që po e thoni ju nuk është në rregull. Mas pari, unë kam raporte jashtëzakonisht mira me kolegët. As jaf thash me cinizëm, po thash është një raport shumë profesional. Po. Nëse ju nuk ju djeg. E dyta, nëse e keni ashtu seriozisht, që se keni politikë, e keni politikë, pse më rat peticion nuk ja keni, nuk e keni ftu kur avokatin e popullit, nuk ja keni dërguar. Cila është arsyeja? Me përmend mas 3 vjetë, a 4 vjetë? Apo kjo është? Mani Allah i le. Mani mos mani politikë me gjëra të tjera. Jo, ajde ti jepi ndaj. Duhet veç me konkretu me pak çështje, veç me du propozime kemi po. Po, propozime se të rigi. Mendoj ashtu që qeveria na plotson krejt edhe ka për obligim me tregu pse është bërë kjo shkelje dhe ku e kanë bazuar. Po, atë do të shohim pasi ti kemi këtu. Do thotë ta historizë më pak sharrim tek peticioni më pashëm. Po, ashtu si që ta kolegja Saranda, ka ardhë peticioni si shqetësimi qytetarëve për faturat e fryra edhe jo reale, nga njëherë është thonë, ne kemi pas prezencë rejnë, i kemi proces verbale të shohim sakt se qka ata kanë konstatu për atë fryrje, nga njëherë është thonë e tarifa dimrore e tjera, kështu jo, e pasire problemet e orave të vendosëra që edhe ato kanë qenë manipuluse besoj, krejtë atë ne e shohëm pasi ti marrëm, besoj administrata në asje dhe proces verbalin nga aty, e shohëm që ka thonë zëreja, edhe kur ti kemi prezent këtu, e shpallosim gjithë çështjen dhe duhet të me një faktor me gjykata që ka vendosë, në nësë kemi pse përzihemi në atë, po si komision është obligimi një kushtetus që ta konstatojmë se kjo shkelje ekziston, pa drejtësisht nuk të gjëndë të vazhdo të faturohet qytetarve, a shofëm pastaj konvenzime morale, a kemi patjetësisht qytetarët e kanë pagu në format të ndryshme këtë liri të Kosovës, por dhe të shohim bashkë me ata që kanë obligim kushtetus me isqaru këto obligimet e vita. Okay. Do me thonë, ne sot duhet me votu për këtë raport edhe mëse ne të jetë në seans pak me hapë pak ma shumë këtë pitje edhe me bisit e pak ma, po, në diskutima. A jeni për? Po. Lirja, po. Faleminderit, Milena. Okej, kemi një vot kundër. Po. Kemi edhe një çështje lidhur me avokati e popullit për këtë 5 zëvendës. Tash ne kemi bërë një rekomandim, a keni marrë? Po, kemi veç një shpjegim për anën e stafit e komisionit, pse keni lënë këtu në Naile edhe Dona poshtë? Sepse është për femrat, edhe kemi du femra në altë, du femra në poshtë, në tre kategorizim. Flut në ullu edhe shpjegoni, po. Të në thonë të ndërruar në tërë komisionit, këtë sëqarim procedurale kemi bërë në basë të regulorës për zgjedhin dhe emrimin e avokatit dhe zëvendësve të avokatit popullit, që është regulore e kuvendit Kosovës. Regulorja thëtë se për kandidatet, s'po për dy kandidate për një pozitë, duhet të bërë votimin ndarës. Duke u referuar listës fillestare të avokatit, do me thonë listës përfundimtare, të dy zonja, Majlinda Sinoni Lullaj dhe Aferdita Regja, janë dytë parat prej gjinis kundër të avokatit, që i bje gjinis femërore, që janë të radhitura në listë dhe këtë sugjerim, do me thonë, ne kemi bombi bazën e kësoj qështje. Do me thonë, votimin ndarës shkon për dy, nga dy që janë të parat me poena, nga gjinia femërore, këtë dy e njënat sigurisht se ka gjasa potenciali me uzgjet. Këto tjera që janë, si që është rosti Naile Aule dhe Elona Erullov, në basli... Të ndërruar antarët të komisionit, të ndërruar advokati e popullit, me timin bashkë. Sot kemi 5 pika në rendi e ditës, por ne, sepse ju një prezentash, duhet me njës menjerë me pika e shka kanë lidhë me juve. Shërtimi i propozimit e vendimit e advokati e popullit rridru me zgjedhjen e 5 zëvendës të advokati e popullit. Ne kemi marrë 2 emra, edhe kemi një njoftim se zotri Veton Vula lirisht ka tërhek e emër po. Edhe ne kemi bu një ndarje, do me thonë kemi qitë gjinis femrore në një vend, masaj ne i prej komuniteti jo shumit se propozon du sërbët.
edhe kemi 7 emrat të tjerët. Zotri advokat, a keni ndeshka me thonë? Ne kemi bo këtë rekomandim edhe jemi gati me votu edhe me për në seans me urnoni po. Jo, diska të veçantë, vetë se është vanu si proces, më heret kjo proces, edhe për neve është shumë rëndësyshme kompletimi i ekipës në institucionet avokatit të popullit për shkak edhe të riorganizimit dhe mandatit. Kështë në mirëpresim miratimin nga ana komisionit edhe për cilën sa më shpejt në seancë plenare në mënyrë që të futen në proces votimit edhe eventualisht të kemi zgjedhjen e zëvendës të avokatit të popullit. Po. Ju faleminderit shumë. Po, faleminderit. Sepse tash. Okej, si pika e dytë është diskutimi lidhur me raportin e rekomandimeve të advokatit të popullit në lidhje me fakturimin e energjisë elektrike të shpenzuar në 4 komunat veriore, Republikës së Serbisë. Zotri advokat, ju jeni këtu sot, me dhonë, ju keni prutë në disa rekomandim në komision. Po. Edhe ju keni fjalë veç me thonë, ne kemi marrë rekomandim, por ju keni tash fjalë pak me diskutu për rekomandimin, edhe masa ne mendimi i komisionit me propozu me qitë si pika veçantë në rendje ditës në seans plenare. Të falemde shumë, kryetare dhe antarët Komisionet për drejtë dhe ju. Një nëftimi shkurt nështë ta pëse përket kronologjisë sfetimit këti rasti. Me 7 prill, të vitit 2017, unë kam hapje ti me ex-oficio, në bi bazën në nishkrimi në gazetën editore Zëri, e cili flet për tarifat e rrymës edhe për pageset që gjoja se pretendohet ban nga qytetarët e pjesës tjetët vendit. Dhe në këtë bazë, pas të me 28 prill, unë kam dërgu një letër zyrës regulatorit e energjisë elektrike të Kosovës, edhe në cilën kam kërku shpjegime, nëse këtu pretendimi janë qëndrushme, edhe gjithashtu kam shtru disa pyetje zyrës regulatorit për të marrë përgjigje. Me 18 maj 2017, unë kam pranu përgjigje nga Zoreja në informatat që unë kam kërku, dhe Zoreja po ka njoftu që në fakt humbjet në verit të energjisë elektrike trajtohen mbi bazën e ligjit për energjin, përkatësisht mbi bazën e dispozitës si ca flet për humbjet komerciale e që me fjalë tjera i bie vjedhët e energjisë elektrike, që kostaja vjetore është diku në afër 8 milion euro, dhe që e treta arsyetimin pse ka ndodhur kjo, Zoreja e shpjegon me faktin që si kur të mos moloshin këto shpenzime, atër keci do të pëson të humbje të mla edhe mundësia e madhe për të bankrotu si kompani. Dhe për këtë qëllime, gjoja se është bo, është nëzjerë këj vendim. Ndërko, ne kemi kërku edhe një takim me përfaqësues të Zërejës në zyrën e institucionit avokatit të popullit për të përgjigjë edhe disa pyetjeve tjera shtesë, cilat e kemi pas për Zërejën, në që të sqarohet kjo situatë. Duke kërku shpjegimet se si është bërë kjo interpretimi i ligjit për energjinë përkatësisht dispozitës për humbjet komerciale, pse është marrë kjo vendim dhe kush është ai autoriteti i cili ka vendosur për të marrë këtë vendim. Dhe po ashtu, me 22 maj kemi dërguar edhe 2 letra tjera Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik dhe kemi përsërit po të njëjtën pyetje lidhur me nëse kanë qenë dijeni për të zhvillim edhe nëse ka pas aprovim para prak. Po ashtu është dërgu edhe një letër Ministrisë të Tregtisë Industrisë, përkatësisht Departamentin për mbrojtjen e drejtave të konsumatorëve, nga cilët po ashtu kemi pranu një përgjegje, dhe cilët me fjalë tjera kanë pranu vlerësimin që është bërë nga anë institucionit të avokatit të popullit se kjo ngritë shqetësimin se vetë keq deri në fazë. Sidoqoftë analizën juridike që kemi bërë në shtet në 4 ligje bazë, e para është ligje për energjinë dhe vlerësimi që është dhënë nga Zëreja e kemi konsideruar të papërshtatshëm sepse për kufizimet e ligjit flasim për humbjet komerciale përkatësisht vjedhjen e energjisë elektrike që për momentin nuk ka pas as përshtatshmëri edhe as ka qenë adekuate edhe kemi vlerësuar që ka qenë vlerësimi i gabuar. E dyta, kemi konsideruar që është kundërshtim plot me ligjin për mbrojtje nga diskriminimi sepse përbon diskriminim të drejtë për drejtë për qytetarët e pjesës tjetër të vendit. Kemi konsideruar gjithashtu që godoshtin plot me ligjin për mbrojtjen e drejtave konsumatorëve, sepse ligji për të drejtat e konsumatorëve gjithashtu ka një dispozitë shumë të fuqishme, e cila obligon operatorët që të faturojnë saktësisht
për shpenzimet e mallit që u afrohet, mirë po jo edhe llogaritë e shpenzimeve tjera, cilat janë bërë pa dijenin e qytetarëve dhe pa i ofruar mundësinë që të jenë dijenisë e paguhet në vlerë e totalit që sipas shpjegimeve të zyrës ka vlerën prej 4.5% të çdo fature të energjisë elektrike në pjesën tjetër të vendit. Këto kanë qenë zhvillimet që ne kemi konsideruar në kundërshtim me standardet juridike. Mbi gjitha, ka qenë edhe ligji 4 që ka ngritë shqetësime serioze për shkelje drejtave njeriut, e që është ligji për marrëdhënie detyrimore, sepse ligji për marrëdhënie detyrimore e vlerëson edhe cilëson pasurimin e pa bazë, pa drejtë dhe të pa ligjshëm. Dhe për gjitha këto arsye, ne pastaj në një raport që kemi hartu, e kemi drejtu zyres, me rekomandimi. Rekomandimi i parë ka qenë që të shfuqizohet ky vendim i vitit 2012 i aprovuar nga zyreja, dhe e dyta që mjetet që inkasohet pa të drejtë nga ona qytetarëve të tjerë të vendit, ato kthehen në formën më të lehtë të mundshme për të mos vënë bardh pa barabartë mbi qytetarin, por ato u kthehen në formën e kompenzimit duke zbrit saktësisht nivelin e faturimit që ka ndodhur për tona këto vite në faturat e ardhshme vijuese. Mënyrë që mos detyrohet qytetarët të ndjekin tash procedura gjyqësore apo ligjore tjera për të argumentuar këtë drejt, dhe kemi dhënë një afat për 30 ditë zorejës për të përgjigjur në këtë raport. Fatkesisht, zoreja para skadimit të këtij afati 30 ditor, na është përgjigjur me një letër shkresë tjetër, në cilën ata japin arsyetimin, mirëpo asnjë zhvillim tri, pothuajse nga letrat paraprake të cilat e kemi shkëmbyer me ta. Dhe me fjalë tjera mohojnë zbatimin e rekomandimeve që ne ju kemi vu në barë zërejës. Kjo pastaj ka ndiku që institucion e avokatit popullin pa mundësi për të gjithë zhjede tjetër juridike, kemi qenë të detyruar që ta sfidojmë lishmërin e këti akti, e këti vendimit vitit 2012 të aprovum nga zëreja, edhe kemi kërkun nga gjykata për konflikt administrative përka që gjykata themelore në Prishtinë, ta shfuqizoj si vendim të palishëm. Mi po të njëtën ko, kësaj padije i kime përcjell edhe një propozim për mas përkoshme, e cila i ka kërku gjykatës që deri sa të miret vendimi përfundimtari gjykatës, ta shfuqizoj këtë vendim nga zbatimi saj, dhe mos krijoj dëmet pa nevojshme për qytetarët e vendit, sepse me këtë vendim ne kemi konsideruar që po shkaktohen pasojat pare i parushme, edhe është në dëm të interesit të përgjithshëm. Fatmirësi gjykata brenda një afati të caktuar ka nxjerr dhe ka aprovuar këtë mas përkohshme me cilën e ka suspenduar ekzekutimin e vendimit të zyres, edhe cili pastaj është komentuar nga zyreja dhe publikisht, me cilën kanë thënë ata se për arsye të mos konstituimit të bordit të zyres janë pa mundësi të ekzekutojnë këtë vendim. Ne gjithashtu kemi reaguar edhe në këtë vlerësim dhe kemi thënë që vendimet gjyqësore të plot fuqishme nuk janë në varësi të ekzistimit të bordeve, sepse në parim ato barazon me fuqinë e ligjit, edhe në sistemin tonë të së drejtës, vendimet gjyqësore, kontratat dhe ligjet kanë fuqinë e njëjtë pothuajse juridike. Prandaj nuk janë varësi dhe nuk do duhej të interpretoheshin si të tilla. Më në fund kemi disa korrespondenca edhe nga zyreja, mirëpo edhe nga KEC-i, të cilët e kontestojnë këtë vendim, megjithëse vendimi është i plot fuqishëm, ka formën e premtë tani më, edhe për mendimin tim prodhon pasoja juridike për të gjithë pa përjashtim, duke përfshirë tani në këtë rast edhe zyrejën. Ne ndërkohë tani presim edhe shqyrtimin që do të marrë në gjykatën themelore për të argumentuar pastaj dëmin që është bërë qytetarëve dhe eventualisht për ngrit kërkesat për kompenzimin e qytetarëve. Kjo është situata tani për tani në këto momente ku ne po flasim. Nëse ka ndonjë pyetje, kisha provuar me të ndarsim ju përgjigje se cilës pesë. Faleminderit shumë. Ndarë komisioni, ka kemi diçka më smatram da je izveštaj nepotpun. Ja sam protiv toga da se naplaćuje struja na jugu Kosova koja nije isporučena ljudima na severu. Da se malo vratimo u prošlost. 2009. godine, sigurno se i vi toga sećate, napajanje strujom bilo je prekinuto na severu Kosova. Pričamo o ovakvim opštinama, znači u četiri opštine na severu.
Srbije donelo odluku, a to je da snabdeva sever Kosova električnom energijom. Sever Kosova dobija fakture od Elektrokosmeta i ja kao građanin dobijam fakture od Elektrokosmeta. 2013. godine briselskim sporazumom trebali su da budu registrovane dve firme. Jedna je Elektroprivreda Srbije trgovina Kosovska Mitrovica, a druga Elektrosever. Četiri puta su pokušali da se registruju i da dobiju licencu, znači u agenciji, i četiri puta njihovi zahtevi su odbijani. Tako da iz tih razloga ja postavljam i pitanje zašto su, znači upravo ove firme koje su trebale biti registrovane.